Uaj, faktik është duke folur edhe me përfaqësues të shtetit nga Turqia, sa ka qenë ndihmë e madhe ndihma që ka ardhur nga delegacioni turk në këtë rrugëtim të Kosovës drejt antarësimit të Këshillit të Evropës dhe ndihma që keni mundur ju të japni si deputet që vinin pra nga komunitetet jo shumicë në Kosovë? Natyrisht që bashkëpunimi dhe ndikimi me delegacionin turk ka qenë çdo hapësir, çdo moment, sepse kemi një bashkëpunim shkëlqyeshëm. Por unë mendoj që veç se Turqia e ka përkrahjen për Kosovën, aty se kemi harxhu qatë shumë energji, por unë si përfaqës të komuniteteve ju shumic, edhe me delegacionet tjera, shteteve tjera, ju mundu të pa pasqyroj realitetin për qeshtet e komuniteteve ju shumic në Kosovë, për drejta tona kushtetuse dhe ligjore. Prandaj kjo ka qenë një sfit, sepse sidomos pala sërbe, ka dezinformu me drejtat e komuniteteve jo shumicë në Kosovë. Prandaj, unë mendoj që ma të përkëm kontribu me shtetet tjera, antarë të këshillit, sepse me Turqin ashtu gjithmonë kemi raportet të tjera të mira, dhe mendoj që këm kontribu, sepse me të vërtet Kosova me kushtetut dhe ligje ka drejtat ma të avancuara për komunitetet jo shumicë. Natyri që na kemi probleme në zbatushmërinë, por për të zbatuar të gjitha ato drejta që kemi na nevojitet për krahja politike shumicës shqiptare në Kosovë, por për të marrë çat për krahje e shumicës na duhemi me dëshmu si komunitetet jo shumicë që edhe ne jemi pjesë e Kosovës, edhe ne e duam shtetin tonë Kosovës, dhe unë në këtë aspekt kam pas një rol tjetër që gjithmonë kam dasht me tregu që edhe komunitetet jo shumicë mendojnë që Kosova duhet të jetë antar institucioneve ndërkombëtare, sepse shpeshherë kemi pas rastet pala sërbe ka dezinformuar që sërbët e Kosovës nuk janë pro antarësimit në këshillë. Kjo nuk është vërtet. Prandaj në këtë aspekt mendoj që bashkarisht me ndihmën e kolegëve, edhe unë jam munduar çdo herë me përfaqësu nivel më të lartë komitetet jo shumis dhe me treguar realitetin se çka mendojnë komitetet jo shumis për shtetin ton dhe për antarësimin në këshilla apo në organizata tjera ndërkombëtare. Duke përqendruar te kjo pika e do të thotë dezinformimit nga shteti serb për komunitetin serb i cili jeton në Kosovë, sa keni mund me arrit mi bind shtetet, sidomos ato mosnjohëse që një realitet i tillë nuk është edhe në terren, duke pas parasysh ndoshta edhe bashkëpunimin e zorshëm që keni edhe me qytetarët apo ndoshta